Gjuna më mendon për të përforcuar sulmin. Me blute krye qytetit ka shumë mundësi të bashkohet Maqedonasi Blagoja Gjeshuski. Lojtari ka mbritur rreth orës 13:30 në ambientet e klubit, shoqëruar nga menaxheri i tij. Gjeshuski aktivizohet momentalisht me ekipin e Podeb Aprilep, skuadër që renditet e katërta në kampionatin Maqedonas, si dhe është kontingent i kombëtares së shtetit fqinj. Sulmuesi 24 vjeçar gëzon një shtat lartësi të konsiderueshme dhe një pagë vjetore prej 50.000 eurosh. Maqedonasi pritet të bisedoj mbi detajet e një afrimi të mundshëm tek Dinamo, si dhe të provohet në seancën stërvitore të së mërkurës. Ndërkohë ekipi ka zhvilluar para dite një seancë intensive në pritje të ndeshjeve që do të përmbyllin fazën e dytë. Ndeshja e parë do të luhet të shtunën ndaj Skënderbeut. Kapiteni Ilion Lika vlerëson rëndësinë e arritjes së fitoreve në takimet që përmbyllin vitin kalendarik. Ora Lion tani për momentin është aty ku duhet. Megjithatë nuk duhet të lejuar më të bëjmë gabime. Të janë dy ndeshje që relativisht duan kalu, megjithatë duhet pas kujdes në vet. Duhet menu mirë, duhet hy në fush me atë mentalitetin që duhet për të fituar. Duhet luftohet shumë sepse është para dhe ne kemi provuar edhe gjatë kampionatit që nuk ka më ndeshje të lehta. Duke parë edhe që shorti na favorizon në një farë mënyrë sepse përballen ekipet që janë pretendente, duke futur Tiranën, Elbasanin, Partizanin, Vllaznin.